raport është 50 me 50, domethënë sot ka arritur 50 me 50. Por problemi më i madh është ky, domethënë që tek ne ka një formalitet shumë të madh. Ne kemi kërkuar si shoqar që kemi bërë disa takime me Ministrinë e Financave për të ulur dhe për të formalizuar tregun, pasi po të hapesh në booking.com dhe Airbnb ka mbi 7500 subjekte që operojnë, dhe janë të dukshëm. Ndërkohë sistemi i tatimeve ka rreth 4200 subjekte, pra gati gjysmë për gjysmë. Po flasim për këto që janë të dukshme, dhe ka dhe lënë gjurmë, që është fare thjesht për sistemin e tatimeve për të kapur. Pra ti kapën njërin që po ndron çatin, jo njerëz që po vinë me valixhe, po ndalojnë me ditë të tëra përpara një apartamenti. Dhe kjo ka atë që tha Ramani që ne nuk kontrollojmë dot të standardet. Pra jashtë çdo njeri që shet pra bën një shitje, përveç se duhet paguaj tatime, duhet kontrollohet për standardet e tij. Pra edhe kjo është gjë shumë e rëndësishme. Të gjitha këto probleme janë probleme të zgjidhshme për shtetin, në mënyrë që të gjithë këta, gjithta që shesin, domun të hyjnë në sistemin e taksave, pagesave dhe në kontrollin periodik. Dhe të dali mos ketë konkurrencë pandeshme. Pasi një hotel me 10, 15 apo 20 doma, i bie më mirë të marrë 5 apartamente me qira, se sa të paguaj 20 veta punojë, sigurime, kontrole, tatime, taksa, standarde, do më dhenë, ka me 10 kontrole të cilat ju kryejnë probleme. Mendoj se është i problemi zgjithshëm dhe është një kërkesë e vazhdueshme e industrisë, nuk është çështje e sotme.